jashtë ti. Prandaj e bëra këtë saksin, pasi krijohet ajo klisheja e zgjedhjeve dikurshme dhe njerëzit kanë ato dyshimet e tyre. Pra janë të gjitha partitë opozitare për rreth partisë demokratike. Dhe një nga arsyet kryesore të tjera që njerëzit dhe qytetarët duhet dalin, krahas gjendjes ekonomike, tillë siç e paraqitën, krahas mungesës së sigurisë arsimore, shëndetësore, sigurisë së rendit apo sigurisë sociale, ka dhe arsyet forta politike të artikuluara prej shumë kohësh nga Partia Demokratike. Është kjo pjesa e përcaktimit dhe emërtimit që ju sa herë na prezantoni, ne kemi atë sëmbimin ton brenda nesh, rithemelimi apo nemi Partia Demokratike. S'kemi edhe ne çfarë të bëjmë zoti Boshi, nuk është vaj jona, më kuptoni. Jo, tim, po i drejtohem publikut. Kjo punë duhet marrë fund sepse është një sag kaq e gjatë, e shtirë në kohë, e mbajtur peng me qëllimet qarta politike, me trustimin që i bëhet sistemit të drejtësisë në Shqipëri. Dhe sot, megjithëse qytetarët e din shumë mirë që vinë tek Partia Demokratike, janë shumica atyre, ajo është opozita, statusi juridik mbahet peng edhe në parlament, brenda në grupin parlamentar që nuk ka të drejta të plota të tilla si grup parlamentar, por mbahet edhe në konfigurimin politik të partive politike. Është një gjendje cilën duhet ta ndryshojmë. Për ndryshe, kjo situatë mbajtur peng do vazhdoj dhe dihet që lufta politike e Ranës ka dhe këtë lloj drejtimi, cilit ati i ka dhënë rezultat dhe i kërkon që ta aplikoj edhe në zgjedhjet që kemi në 2025. Ju kuptoj, zoti Boçi, po. Për pjesën e detajeve, thim, sepse ishte pyetja dhe unë ku përqendrova tek parashtrimi juaj, protestat kanë gjashmëritë e tyre, por kjo protest ka të atipizmin e vetë, ose themi nuk është si protestat e tjera, jo thjesht për atë koincidencën e datës simbolike, historike, të shëmbjes së statujës së diktatorit, por lidhet edhe me momentin historik të daljes në shesh të qytetarve apo të forcave politike, në kërkim drejtave të qytetarve që ne i parashtruam, dhe në kërkim të drejtave politike. Pra, ngjashmëria në këtë rast është e madhe, sepse Shqipëri mungojnë drejtat politike, cilat ne i përkufizojmë si liri demokratike. Në fakt, janë të bjerura, janë të rëzuara, që nga argumenti që dashun për Partinë Demokratike, por edhe